Kryeministri i vendit Edi Rama foli me tone të ashpra sa i përket mos funksionimit të kasave në shumë biznese, duke ngritur pyetjen se kush mund të mbajë përgjegjësi për 15.000 kasa në biznese që nuk raportojnë. Në një takim me drejtues të takimeve, Rama tha se janë shfaqje fenomene të dukshme të aktiviteteve individuale apo në grup për qëllime korruptive. Si mundet të pranohet sot që flasim që të kemi 15.000 kasa jo raportuese në biznese që figurojnë aktive nga 112.000 të tila. Ja një faktor risku nëmër një. Kush e mban përgjegjësinë për këtë? Kujt i kërkohet përgjegjësia çdo ditë lidhur me këtë? Kush i mbulon në territor këto pikat kuqe, alarmi, dhe si mundet që të gëdhi dita e re, e të gëdhi dita tjetër, e të gëdhi java tjetër, e të gëdhi muaj tjetër, dhe këto pikat kuqe, alarmi në bedhën kuqe. Se kompanit e kasave nuk gjobiten, ligj është i qartë për to, theksoi Rama. Se kompanit e kasave nuk gjobiten, ligji është i qartë për të. Është ngritur një sistem që konsiderohet funksional në tatime, së bashku me Fondin Monetar Ndërkombëtar, të cilin vetë fondi e ka marrë si model për të përdorur dhe vëllet tjera, në modernizimin e ndërveprimit me tatim pagusit, me module risku, që duhet jenë bazë analizës dhe orientimit kontrolëve, të hetimit dhe të vizitave në teren, të një aktiviteti inteligent, dhe ka vetëm një motiv për rezultatet e pamjaftueshme që organizim dhe anarki brenda administratës. Ndërkohë ditën e sotme Delina Ibrahimaj është emëruar drejtuesja e re e përgjithshme të tatimeve, ajo pasonë detyrë Anton Duron të shkëkuar pak ditë më parë nga detyra.